Përshëndetje djem, unë jam Ardini dhe sot jam filmin një video 3. Sot jam të luajt Hopeless Land. Kjo është një loj PUBG-je. Edhe këtu jam me vlovin tem edhe me Rinurin. Përshëndetje, unë jam Doni. Përshëndetje, unë jam Rinuri. Nëse se keni po video me Rinurin e keni është video ja por me të shkoni e këqyrë një shqipe të suba. Këtë është jam ka shlujna. Tashti këtu jam ka shuna të një loj base-i. Kua training base, ku ka nushtru ushtria. Edhe ka lojt shumët. Vi shpesh këtu. Këtë loj e kjo loj nuk e kom, nuk e kom që më të lojen. Nuk është tira por. Edhe këtë video kom e qitën. Në vorët, orë nuk me një jakë të regu. Nura është, në është të jetë nura 5. Në vorët. Këtë që shpeshin e peshon një njëri. Cilin, në kopi. Ah, ka pa da më mytë. Edhe, këshkoj. E bura në kjellë. Ta është i t'ja marrë ormë. Video nuk e bëjë shumë gotë përshka që nuk ma pranë në YouTube, ja? Edhe ta është i përshkullë në që shpeshin një nalë tërë një helikopterë. Edhe këtu këka kona një njëri tjetër që lepë në poska e paftamor helikopterin. Edhe ta është i këj ikë. Që shpeshin një në hortë është një loj rejthi, nëse e ti në përpërgjia. Këtë dhëtë me hi brenda rejthit. Për me pështu se të ka vijo. Në të cilën a lindje është shumë lartë ti. Ërtit. O. Oke dje me po që oke, gjem e bolë që me një të doshti, ko me lua pet. Ko me bu video me vlogin të e ma shumë, përsa që jena ma ofër. Po ko me bu edhe me Rinurin. Edhe bujnë a pet që shtë bashkë. Shumitë në video këmi buvi shkruvet. Po. Shka që nuk jena të përret në një din ku. Për shambu vlovë jem është mas dite në shkullu njën para dite. Edhe nuk një nëmi bu bash videot. Ta është jem ka fundi vitë shkullur. Kështu që prit një video, keni me po video ma të shumë da. Ta është që kena më lëshue, du me thonën. Kena me bu video ma shumë, për shkak që kena ku. Êshtë. Edhe që shpeshen me këtë moj me shikune, njerëzit son njerëzit janë me muhe. Ka kam plot, kështë që dhe të muru. Përse bujna edhe video në akshon. Notën, dhe me thonën, e bujna me lujën Grani. Po? E cila është lujë horror. Kështutët, mos të shikaj, po nuk është lujë që... Nuk është lujë që të friksu, është lujëja për me eksploru, me gjithësene. Po, jap të regujna kur e lujna lujën, e qështë në video, jap të regujna. Kjo video më nashtë i del në ura 5, nuk jemi sigurët. Edhe ta është i ke luj që u të Hopeless Land më një me instalu kur dënë është folas. Play Store, një mobile. Edhe në vene tjera. Edhe që shpjo e ka me lu najdet ndo një herë edhe me Rinurin, duo. Kjo luj pa ka shumë i përgjohën për të nonë tytë. Ose PUBG's. Që shpeshinit ashti jën ka marrë armë.
Edhe këto ma herët pas ka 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 një njeri. Edhe këto over po gjun. Këtu jom kaluj vetë ashtë jom të lu sëllë. Më me lu edhe me ka tre veta. Ose ka katër me tre veta tjerë. Që shpëshini këtë përshëni njeri? Nuk unë me lu, përshkak që nuk është luja vetë me lu me vetë veta, asë PUBG, asë në Fortnite, dhe me thonë, asë një luj nuk mërë me lu me 5 veta, përveç që këtë o 5 dhe këtë tjera. O, që shpëshini apet të mbyti, nuk jam ka koncentru në shumë luj, përshkak që pëtët me të tërë me juve. Ta është i këmi lonë ma shumë me full këta djemë. Këmi lonë ma shumë me full këta djemë dhe këta këshyrën e karbunë dhe në këmë koncentru ma shumë doj. Po pro, nëse e mytë të gjithë, a lindi ta një konë 126 përsu në përmi mytë, nëse e mytë të gjithë e fitojnë lujën. Nuk është edhe që litë. Për shembull Arlindi kur bën video me mua të shtëpia, më thon Xhego vëlla. Kur bën që më vjen më shumë me lojë ngrani, me na një lojë tjetër, ju me Obdeslan. Edhe Obdeslan kena me bue, Obdeslan më shumë kena me bue me shukin të mërin urin. Edhe që shpeshini këso hire po lëshona në aeroport. Të jom ka bëjtë shuku jam rinuri vidjen. Dhe përthon të shpia rinurit. Në ja kena me bu në video pi shpis unë, kërë pi shpis dhe, dhe më thonë online me hije. Po ju me mund me full kështu nga ta nga të. Ta shtë jom ka bi pushte aeroporti. Që shpesheni kanal plët veta edhe të më mënu me fitue që se fitue në të më thonë gritëm level më të nolt edhe kjo është luja fundit kjo është luja fundit. Ta këshyru ta është tja po fitaj. Që shpeshini këtë ko plët njerëzi. Këtë ko plët njerëz edhe ko vërru e shtu, me shtu pak. Që tja përveshu e të rejtë. Përveshu. Që shpesheni këtë e buna osë. Edhe djem. Ju përshëndesim nga Rinuri, Arlindi, Doni. Like, subscribe, comment, nëse ju ka pëlqy, ku me bua video tjera me këtë luj.